Sali Berisha paralajmëroi krijimin e një fronti të gjerë opozitar, që sipas tij do të ketë për qëllim shpëtimin e Shqipërisë nga gjendja në cilën ndodhet. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, Berisha u shprej bindur për suksesin e protestës së shtatë korrikut. Ideja ime është një front opozitar me një udhëheqje kolektive, ku natyrisht rol qendror ka Partia Demokratike, por udhëheqja në një front do të jetë kolektive. Pra, Edi Rama duhet përballet me frontin për shpëtimin e Shqipërisë. Është e bukur shumë, 7-7. Po, dhe në orën 7 ka 3 shtata. Është Fatima, është një garanci për sukses të protestës. Pjesë e koalicionit të gjerë opozitar do të jetë edhe Ilir Meta, ditën që do të lërë presidencën. Ai i mbyll këto javë detyrimet dhe mirëpritet shumë kontributi i tij dhe i LSI-s në opozitarizmin kundër Edi Ramës. Ne do bashkohemi me të gjitha forcat politike që besojnë se ky regjim është armiqësor ndaj shqiptarëve. Edhe pse nuk janë pjesë e grupit të Berishës, pjesëmarrjen në protest e konfirmuan edhe juridat Abaku e Sajmir Korreshi. Nuk kam asnjë kompleks të të them që un jam në çdo kaos qytetare dhe mbështes çdo kaos qytetare. Po. Do marr patjetër. Në çdo protest, si shoqëri civile dhe në çdo protest që ka në shtetin shqiptar kundër kësaj qeverie, un do të marr pjesë gjithmonë. Berisha gjatë konferencës së tij u ndal edhe në sjelljen e kryeministrit Rama ndaj Bullgarisë në samitin e Bashkimit Evropian. Në emër të opozitës shqiptare un i kërkoj ndjesë popullit bulgar dhe qeverisë si në emër të Partisë Demokratike. Dhe garantoj se nuk është ky mendimi i shqiptarëve, por ky është mendimi një aventurieri. Një njeriu që nuk je fasi parim, që zdinë që është miqësia. Për Berishën, Bashkimi Evropian ka zgjedhur të mos çelë negociatat me Edi Ramën, ndërkohë që kujtoi dhe gjuhën fyese të kryeministrit shqiptar ndaj vendeve të Unionit. Ai ka fyer vendet anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat i ka shpallur peng të Bullgarisë, të marra peng dhe shpreh keqardhje, ku tha. Ke ndjej keqardhje, tha, për Bashkimin Evropian. Që në fund fundit po ta zhveshish, nuk del gjë tjetër vetëm një Spartak ngjel më i rrjedhur se ai. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.